Divanit ku bën live në Instagram Andi, Melisa, Analeshi, Erlindi, Adheu, Arsimi e të tjerë. Të shmënden fansat. Një ndër emisionet më të ndjekur nga publiku shqiptar, konkurent të cilët janë mjaft të përfolur. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në rrjetet sociale, konkurentët e emisionit shpeshherë janë kapur mat nga publiku, i cili i ka vënë në dukje detaje të vogla që në fakt duan të thonë shumë pjesë. Pjesë e këtyre rasteve dyshuese mbi të gjithë ndjekësit kanë arritur aludimet se ata mund të jenë në një lidhje dashurie. Kanë qenë Andi me Melisën, Ana Leshi me Adheon dhe pak kohë më parë u aludua për një lidhje mes të njëjtës, Anës me Arsimit. Por cilat ishin detajet që ngritën dyshimet mbi këto lidhje? Shkaktari kryesor është një divan i njëjtë, pamja e të cilit ka bërë gjyrën e rrjetit dhe këtë kohë pasi aty shumë konkurent ka publikuar video apo foto të tyre. Ajo që na bën edhe më shumë përshtypje është dritarja pas këtij divani që është e njëjta në të gjitha pamjet që kanë konkurentët dhe këto ndajnë me ndjekësit e tyre. Së fundmi ishte Erlindi, konkurenti i fundit që la programin pas një debati të fortë me Arian Konomit. Siç duket, ai po vazhdon traditën e ish konkurrentëve të tjerë, teksa zgjedh pikërisht këtë divan për të sqaruar për ndjekësit e tij mosmarrveshjet që ka pasur me Arianin. Me sa duket, enigma e divanit më të famshëm në Shqipëri mbetet akoma mister.